Ky vit shënon 200 vjetorin e vdekjes së Napoleon Bonapartit, perandori me 1000 fytyra, siç e kanë quajtur historianët. Ai u shua 5 maj në vitit 1821, i dëbuar në ishullin e Shën Helenës. Dy shekuj më vonë, politikan, ekspert dhe zyrtar, francez dhe jo vetëm, analizojnë figurën e tij polemizuese, duke nisur nga anët më pozitive dhe deri tek ato shqetësueset, si akuzat e skllavërisë të shpërfaqura javët e fundit. Napoleoni mbetet një figurë që ngjall mjaft debat për ato çfarë bëri gjatë viteve të tij në pushtet nga 1799 deri në 1815 dhe disfatën në Waterloo. E përshkruajnë si komandantin e ashpër luftarak, që sakrifikoi jetët e mira njerëzve gjatë fushatave të veta të shumta ushtarake. Por Bonaparte kujtohet edhe si lideri i jashtëzakonshëm vizionar, që hodhi themelet e shtetit modern me kodin civil të 1804-s. E shkuara jon mbetet e shkuara jon dhe si e till duhet ta pranojmë atë, thuhet në një deklaratë të Pallatit Elize, që këmbgul tek nevoja e një historie të përbashkët, por që refuzon në të njëjtën kohë komplekset e fajt si për Napoleonin, ashtu edhe për veprimet e Francës në Algjeri dhe Ruanda. Bonaparte, i pretenduar se lindi në Korsik nga një familje me origjinë arbëreshe, mbetet një prej figurave më të shëndritshme të historisë botërore. Biograf pa fund kanë shkruar për gjeniun ushtarak, duke përshkruar figurën e tij në të gjitha dimensionet, ato të njeriut, diktatorit, shtetarit dhe reformatorit, të cilin admiruesit e vet në Francë, sot e kësaj dite e thërrasin me emrin Shqiponja, duke e lartësuar si një strateg të jashtëzakonshëm ushtarak, që përhapi idealet liberale të iluminizmit francez në të gjithë kontinentin.